Jemi shumë të qartë. Në këtë tavolinë kur bësh thyet nuk lëpihet. Ju e dini. Jemi shumë të qartë. Dhe njerëzit ftohet janë të tillë. Okej. Jemi shumë të qartë, por ajo që ndoja të theksoja është kjo, që mund të jesh konsistent vazhdimisht. Në politikë në Shqipëri ke nevojë gjithmonë që të jesh me ekip. Tani pse nuk e ndërton dot ekipin apo pse nuk e mban dot bash për një kohë gjatë, është shumë komplekse. Këtë duhet ta themi dhe unë nuk e kam të mundur të t'i them kush e ka fajin dhe përgjegjësinë. Por unë do t'ju jap një shembull. Në zgjedhjet e 2021-shit që zgjedhje lokale, përpara se të bojkotonte opozita, kur mendonim akoma që do kishte zgjedhje dhe do merrnin pjesë gjithë, unë për një vit rresht, të gjithë ata që unë mendoja që kishin një vlerë në shoqërinë civile etj etj, i kam kontaktuar dhe i kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, miq, njerëz që njoh, hajde të gjejmë një kandidat pavarur që të gjithë ne ta votojmë dhe ta nxjerrim si kandidat alternativ. Edhe mund mos e fitojë Bashkinë e Tiranës, por të paktën ne mobilizojmë një zë dhe i tregojmë qytetarëve që ka një hapësirë proteste. Më besoni, nuk kemi arritur dot të gjejmë një dhe ka qenë komplet unë i kam qenë i parë, kam thënë unë s'do kandidoj. Hajde vetëm të gjejmë njëri që të jetë besnik ndaj kauzës, jo ndaj një ide ideologjie të madhe djatë dhe hajde ta kanë ta mbështesim gjithë më unë me aq sa kam un kapitalin tim, tjetri me kapitalin e vet. Pra, duan dhe okay, nuk e kam bërë dot, nuk e kam gjetur dot, se s'po. Ti ka ndodhur kjo gjë. Ky 21 gjë. Okej. Para se të bëj bojkot. Okej, se ne do të shtatim. Se thash, para se të bëj bojkoti politik që pastaj e ktheu, që ndryshoi. Duhet të shkojmë publicitet më një herë dhe do kthehemi të flasim përse a kanë shans kësaj radhe partitë reja brenda këtyre kushteve të kufizuara në cilat operojnë sistemin ton politik. Dhe me këtë shoqëri që kemi, por padyshim edhe në kushtet e mungesës një elite të mirëfillt intelektuale, dikush me drejtë po më kujton që ndryshimi i madh midis Shqipërisë dhe Kosovës është fakti se ndërkohë që intelektualet e Kosovës përtej përsekutimit bënin shkolla në Beograd, intelektualet shqiptar përfundonin të vrarë dhe të masakruar nëpër burgje. Por gjithsesi shpresa vdes e fundit, flasim për këtë minutat e fundit pas një ndërhyrje publicitare.